për herë të parë, histori shqiptare do të jetë pjesë e një ngjarje të pazakont. Gjithçka do të ndodhë në një fshat pothuajse të braktisur totalisht, ku kanë mbetur jo më shumë se 10 familje. Pas 30 vitesh, në këtë fshat, do të mbliden të gjithë të larguarit. Po shkojnë në fshatin Vil të Kuksit, me 13 lagje, fshati tek i cili të çon një rrugë pashtruar, dhe një nga arsyet e largimit të njerëzve është pikërisht dhe rruga. Billa është një prej familjeve të larguara. Emrin e fshatit Vil, ata e kanë bërë të njohur kudo në botë me biznesin e tyre. Vëllezërit e kësaj familje kanë marrë përsipër të plotësojnë një nga dëshirat më të mëdha të tatit të tyre, që ta shoh dhe njëherë vilën, plot me njerëz, me nipa e stërnipat e larguar. Mua në këtë udhëtim do të më jepet mundësia të njoh njerëzit e një fshati me histori, të jem në odën e burrave, aty ku janë marrë vendimet të rëndësishme, një odë që do të mblidhet për herë të parë si dikur. Ngjall shumë emocion vendlinja sa herë vim. Vila është jeta jonë, është pjesa ku kemi lindë, ka qenë një fshat me 13 lagje, me histori veçantat saj, me shpërgulljen e njerëzve, mjerisht pak banor kanë mbetë, por në të gjitha lagjet, akoma ka njerëz, si që themi ne, dera e prindrëve, dera e kemi një derë të hapur ku do nëse cilën lagje që është. Esenini ma thotë, ah, atë dhe u bera qesharak, po tretem dhe pëvuaj me njerëzit e mi rri por si huaj. Kan ardh nga vendet të ndryshme të botës vilasit, por ti thonë, o vile dasho, ja ku jemi, duam të përqafojmë, të duam dhe të kërkojmë falje pse jemi të vënuar. Ashtë kompania Billa, ashtë që të Billa që e në edha këtë frimarje, jo vetëm vilës, po të gjithë Kuksit. Unë për para du këtë vend, pas të du Kuksin, pas të du Shqiprin, pas të du Europën e botën marë. Kemi pas një plak të në lagje, e në thonte, një djali mirë ashtë për shpinë. Po në qëfësa shumë i mirë ashtë për lagjen. Po të punë e ma mirë, bëhet për fshatin. Bëhet edhe për qytetin e për atë dheo. Unë ndikë nësi që dem të mi për shemëll, ja ka ngritë emrin lagjes, sepse në me emrin dhe fshatit, ne përpunëm gjithë botën. Një ditë për para festës së madhe, e nisin të vinë të larguarit e fshatit Vil. Shtëpia pritse, do të jetë e Mifael Billës. Te kjo kull, e cila ka histori, të kjo kull që ka pritur dhe ka përcjell banorët e vilës edhe në ditët më të vështira, sot ne do kemi fatin të kemi odën ekskluzive të përfaqësuesve të 6 fiseve të fshatit Vil. Në këtë odë kemi përfaqësuesit e fiseve Dragjoshi, Hasa, Tota, Billa dhe Jata. Krerët e këtyre familjeve janë ulur si pas një regulli.
kryet e Oxhakut vendoset përfaqësuesi i fisit të parë të fshatit. Dhe ky fis është Dregjoshi. Në odën e burrave, respekti sipas hierarkisë është sublim. Të dëgjuarit e gjithë secilit gjithashtu. Në këtë od, grat nuk janë pjesë. Oda e burrave është vendi ku merret çdo vendim. Në krahinat tona dhe në malësi, me vështërsit natyrore, duke llogorit largësinë mes fiseve e shpive, tralla, ka bën që të organizohen që të shërben edhe si mënyre kuvene ose mini kuvene dhe ojdat. Ne këto në vili që im ojdat e miqve. Kanë qenë ojda që quheshin ojda kuvene. Bëshin kuven burrash, një folë të tjerë të ngjonin. Edhe që ishte të dera në fund, e kishte drejt në fjallës edhe në gjëshin tjerë. Më i vjetri respektohi, edhe në gjojë lapi. Fisën e përfaqësosin në gjithë të mbledhjet e fisëve, sipas moshave. Në fshatin Vil, historia ka kaluar furishëm si kudo në për Shqipëri. Ky fshat ndodhet në kufimet Dibrën. Kullat dykaçe, preguri dhe me dritare të vogla qëndrojnë mrekullisht në harmoni me natyrën e ashpër të bjeshkëve. Ta di, për shembull këtij fshati, ka qenë që për gjëra, do më thonë, mos marveshje, ose një nga thres, edhe trona shumë. Në lidhshin ka dy përfis, merrin vendimin e saktuar dhe a i zbatoj. Edhe këto qushin katuni e vendosi katuni. Po këto ishin njërzit ma të njohur, do më thonë, të fiseve. Në qofë se në fshatat e tjerë, kishte për shembull, njërës që ishte një në lazë, apo në fisht një burri njoftëm, një burri kanëm, një burri me emër, tu në vilë ka pas të ujse për zdo shpi. Edhe këta e thëshin dhe fshatrat për e, dhe kanë thonë. Ka pas shumë burra këtu, dhe me thonë që edhe sot nuk arrohen, sot e kësaj ditë. Vërtytet e burrave të vilës dhe të parve tonë, kanë qenë fantastike në aspektin e solidaritetit të mikpritjes edhe të përcjelljes mikut, por edhe të organizimit si komunitet brenda vetes për të gjitha vaki që ndodhin. Kur ndodhet e vdekja, mlidhe kjo kuveni, mlidhe i lagja, edhe një përfaqësues saktor me njoftuar për vdekjen në rrjetin miqësor që ishin në përfshatnat e larta. Kur kishte një ceremoni ose një martesë, edhe caktoi një përgjegjësdasme, caktonte njerëz të ismetit, cakton të kush do të gatunte, kush do të mlidhte enë të gatimit e këto, kush do të mushte ujë nga kroje me siltu, edhe zgjidhi mas këto, se cili kishte detyrën dhe përgjësinë e vetë. Villa e Kuksit, si çdo fshat tjetër i kësaj krahine, ka shumë livade dhe burime ujë. Këtu është, i themi, lama e kepit, sepse në kepi aty, lama e burrave. Këtu mlidhshin pleshtë në dartë edhe të rritë, dhe ku vendoheshin, ishte shkollë për të rritë. Gjatë më të bukët që i kam realizu, që më këtë 15 vjetë që i kam nga këtë vend. Edhe lidhe me këtë vend është pa ndalsh. Është ndjeshme në tru që është veri maj bukën në botë.
Fshati Vil është fshati më i vjetër pas fshatit Kolsh të Lomës, edhe ki fshati Lomës. Vilet, të më dhënë këto administrativisht, kanë qenë me vilajetin e Sanxhakut të Prizrenit. Shpijat janë karakteristike se shpijat në Vil kanë qenë gjitha dykatshe. Edhe ustalart e murit gurit kanë qenë gjithë venali. Nuk ka pas Dibran ose Goloborda se i thonë që të vitë punojnë në Vili, se çdo fis ka pas usta guri dhe usta gdhendje. Kjo lagje quhet lagja Lapaj. Kjo lagje është krijuar nga trungu i familjes Billaj, të cilët kemi ardhë nga qendra e Vilës. Bëhet fjalë para 200 vjeç. Në Vil pritet të vinë shumë të larguar, jo vetëm ata që kanë ikur në Tiranë apo qytete të tjera të Shqipërisë, por edhe shumë të larguar kudo në përbot, ku ata kanë ndërtuar jetët, por gjithsesi nuk e harrojnë Vilën e tyre. Nëna të këtij fshati, si dikur kanë ndezur zjarret për të gatuar për niprit dhe mbesat që do vinë. Lirie Billa ka marrë përsipër gatimin e flive. Kur të thanë që do bëhet një festë, çfarë mendove? Jemi shumë të gëzuar se edhe Villa ka një ditë feste për fshatin e tyre. Pavarësisht se gjithë kanë emigruar, shumë pak vetë janë na këtu. Kjo thotë që përsëri do të kthehen këto. Pra kjo festë mund të jetë një augur i mirë për të kthyer njerëzit. Po. Ka kënaqësi më të madhe në këtë ditë për çdo nën të Vilës që do të katuaj. Prej kohësh, këto gjaqe nuk janë ndezur. Se shtëpit e kuks janë dhe janë rregulluar, restauruar, nuk ka gjë më të bukur se sa të gjesh pranë këtyre shtëpive kthina të tilla, zjarre të tilla, që të japin mundësinë të shikosh një gatim kaq të vjetër. Nënat dhe gratë e kuksit, edhe pse sot i kanë të gjitha mundësitë që pjekën ta bëjnë në një sopë me gaz apo me korrent, ato e kanë përcjell brez pas brezi gatimin me saç duke na e sill deri në ditët e sotme. Dhe çdo kush që hyn në këtë familje ka mundësi të ketë një pritje me zemër të madhe dhe sipas traditës kuksiane. Përveç flive që do të pregatiten për festën e madhe, do të bëhen edhe bukët. Bukurie Billa ka marrë përsi për të gatuaj një nga recetat më të vjetra, bukën enorme. Buka e norme, për ma shpejt, me e bëha me pishet, bëha shpejt, pishet shpejt dhe në kohën në luftës vaqëshin partizanve. Po si ka mundësi që e kene rritë si tradite dhe sot e kësa dite? E përdorim na, se e ham, na mërmalli. Kjo fest për kuksianët ka një rëndësi të veçantë dhe të gjitha gratë e lagjeve të fshatit Vil janë angazhuar që të përgatisin ushqimet me të cilat do gostiten miqtë. Dhe këtu jemi tek një tjetër shtëpi ku po përgatitet buka enorme, sepse organizatorët e festës kanë vendosur që në këtë fest të paraqiten gatimet tipike të zonës së Kuksit, gatimet me të cilat ata janë rritur, dhe
që i kanë në memorien e tyre. Do jetë një ditë shumë e bukur, të gjithë do kujtojnë fëmirinë, do kujtojnë shijet e gatimeve nga duart e nënave dhe të gjysheve të tyre. E buka enorme e bëhet me miell misri, edhe në fund lyhet me kos. Fshatin Vil, një fshat me 13 lagje. Lagje të krijuara nga fiset më të mëdha, si Dragjoshi, Jata, Hasa, Billa dhe Tota. Në çdo lagje të vilës është hapur një derë shtëpie për të gatuar për pritjen e qindrat të larguarve. Për herë të parë, ky fshat do të festojë Shëngjergjin pas më shumë se 30 viteve. Si dit, është zgjedhur dita e Shëngjergjit, një dit pranvere, ku lulet kanë çelur dhe baktia nis të shtektoj në bjeshk. Këtu jemi në Baruç, tek familja Tota, ku do të gatuhet Revania. Festa do të ketë ëmbëlsirën tipike të kuksit, që është Revania e gatuar me kos. Te lagja Baruç, te familja Tota, ne gjejmë këto dhomë të mrekullueshme, ku është gatuar dhe që na bën përshtypje magja. Dhe këtu do gatuhet një ëmbëlsirë që është traditë e kuksit, që është Revania. Një fshat ku njerëzit janë larguar është shumë e vështirë që të bëhet një organizim kaq masiv që do të mbledh qindra të larguar. Por i gjithë fshati është bërë bashk. Gratë kanë ardhur nga Tirana, shumë emigrant gjithashtu për t'u bashkangjitur kësaj feste, por për të marrë pjesë edhe në gatimin e recetave tradicionale. Këtu jemi te familja Hasa. Gratë e kësaj familje, edhe pse jetojnë në Tiranë, janë kthyer vetëm për festën e vilës. Nezlia dhe Flutura do të gatuajnë byrekun tradicional që i thonë pet kular. Saqin e mbaje në prap nuk e harroj, sa herë se të vinë këtu gatuj me saq. Se saqe i gjithë gjanë ka të shishme, ka shien e vetë, të saqe shkon asnisa. E ndërsa gratë
vazhdojnë gatimin për ditën e madhe që do të mbledh tër vilasit e larguar, unë me përfaqësuesit e fisave të vilës do të bëjmë një udhëtim drejt një kalaje. Pasioni i këtyre burrave për të rrëfyer historitë e fshatit të tyre është i jashtëzakonshëm. Ata duan që kjo kala të mos humbas në memorien e kuksianëve. Ky shtek po bëhet për herë të parë pas viteve 90, kur të gjithë po thua se u larguan nga fshati, dhe shtegu është hapur fal familjes Billa, e cila ka vënë njerëz për ta bërë të kalueshëm, sepse më përpara këtu nuk është se kalonin njerëz. Sa vite mund të kenë njerëzit pa kalu këtu me dhisë? Këtu ka qenë shteg dhish. Mund të ketë një 30 vjet që s'kan kalu këtë. 30 vjet. Po, 30, po këtë në 20, mbi 20 janë, pastaj i pa kalushëm, ashtë 20 vjet që i funit. Para 2 javë ishim me inspektuar vendin për marrë për të kalaja dhe ishte pa kalushme. U mobilizuam dhe e hapëm shtegun që të vim kalojmë lirshëm. Ne duam që të sjellim edhe rinin e vilës që të vinë të vizitoj që kalan e vilës. Sepse unë që jam lindur këtu dhe e di se ku është, por të rritë nuk e din. Që duke hapë shtegun, duke e tregu se ku është kalaja, ata ka mundësi të vinë ta shikojnë. Ashtë krenaria jonë që shefqeti me djemët ashtë i interesum për ta lartësue historinë e vilës në përmjet vizitorve sa më të shumët e sa më të interesum në mënyrë që ajo i reputacioni dhe njohja ose i vilës tjetë gjithmonë në zgjerim. Këtu fillon gjurmë e Kalazvilës. Shenjat më të fuqishme më poshtë. Nga kalaja e vilës është mundësia të shikohet lumi i Drinit, por edhe disa fshatra të Dibrës. Prita primutan. Rregull. Me sukses. Janë territore shumë të bukura, por edhe shumë të ashpra. Imagjinoni njerëzit në ato kohra se sa të fortë kanë qenë, burrat, gratë. E kanë kaluar këtë shteg me plaçka ngarkuar, sepse bëhet fjalë për një zonë që ka lëvizur vazhdimisht, për burra që kanë luftuar, për gratë të cilët janë vënë në dispozicion burrave duke i ndihmuar me ushqime, me gjithçka që kishin nevojë. Ndaj, këto gurë ka ndo me thënje dhe ja vleti kjo udhëtim deri këtu, sepse historia nuk duhet të varroset, historia duhet të tregohet. Ajo pjesa tjetër na pjesë e Dibrës, kjo është Reshi, lumi Drin, më tonë, gjithë jemi miqësit edhe pjesën dërmuset, miqësive të mardhanjeve i kemi pas shumë të ngushta me to. Me qëse ndohem si zakone Dibran, kuksian. Nga kalaja e vilës është mundësia të shihet një nga kanjonet më pak të njohura, dhe ky kanjon ka disa maja për të cilat banorët kanë përcaktuar dhe emra. Mes tyre është kepi i shqiponjave, pasi aty
ndodhet dhe foleja e shqiponjave. Poshtë në kanjon, është edhe një shpellë ku mendohet se janë strehuar njerëzit për të shpëtuar sulmeve serbe. Pas dokumentacionit, tel që kërë gala është bërë për të mbrojt gryke dhe drit nga Dibra në Kukës dhe dherë në Prizren. Punimet e para që kanë bërë kolok shqiptar këtu e në banë vitin 1980. Dhe pas asaj kohë nuk e bërë asë një loj ndryhyrje, studimi. Në vitin 1984, Kalaja e Vilës është pallë monument i kategorisë parë. Edhe sot për fat të keqë, nga jo ditër sot, vetëm se ekziston ai vendim se nuk është vendosur fare. Pas vizitës në Kala, burrat e fisëve mblidhen sërish në Od. Është tradit që para çdo ngjarje të fshatit, ata të diskutojnë çdo detaj. Odat e Kuksit, tradicionalisht, kanë përcaktuar mbarvajtjen e çdo aktiviteti dhe zgjidhjen e konflikteve. Në periudhën e diktaturës, Oda e humbi rëndësinë e saj. Megjithatë, edhe atëherë, shumë probleme kanë gjetur zgjidhjen nga diskutimi mes burrave të zgjedhur të fisave. Në kohën e komunizmit, Oda burrove ishte asambleja e kooperativës. Oda të dhe pjedeshin, po kishin muhabeti ishte i kufisur. Sonë të këto, në konakon e fisit Bila, kjo është një ripërtritje e fisëve që ti thebi njerëzve që këtu kanë egzistu njerëz, Oda, miq, edhe njerëz që kanë bërë sakrifica. Sa kohë bën që ju, përfaqësuesit e fisëve të Vilës, nuk jeni mbledhë si sot? Tani janë saksisht 33 vite që nuk jemi mbledhur për shkak të pamundësisë tonë për të mbledhur. Për shkak të emigrimit masiv të popullsisë. Ajo çfarë ishte gjëja më e mirë tek fshati i Katundi ynë ishte vendimmarrja pa patur të drejtën e vetos askush. E drejta e vendosjes ishte e tillë që të merren në mënyrë kolegjiale nga të gjithë. Ashtu. Dhe përveç kësaj kishim edhe vajtjet në evente të ndryshme tek miqt ku shkoi Krushq. Ne i merrim të gjithë fiset. Nuk shkonte vetëm një fis për të bërë një krushqi. Kjo e dajon ka qenë shumë e pastër, shumë e ndershme, shumë edukuese. Këto 30 vjet ka funksionuar, po jenë njërë, ne do në me bëndë në rregull, dhe do funksionoje, do jetë shkollë për vajzat e rinj. Kjo e da burrave merë vendime burrash. Kështu që vendimet e burrave do jenë funksion të mirës fshatit. Unë nuk jam rapsot dhe mirë filt, babën e kam pas rapsot. Po duke qenë se nga e kam tra ditë trashgu me qiftelin, më lindi ideja për të bërë një kongë për Vilën, e mendimin e kushin tim Hys Hasa që ndodhet në Amerikë, e realizuam kongën, a i sponsorizoj një pjesë. Ka dhe një tra ditë Vila që nuk u përmend, kafe në Vilës. Përmend e gjitha nej,
kafe vile, sepse aty kur rrin burrat pihet kafja. Sepse kur thon kafe do të thotë se kanë nit burrat kanë bën muhabet, po burrat pa kafe nuk bën muhabet atëherë. Edhe kanë gjel, edhe kafe ne kanë përmend në kong. Ti dikur ke qenë qytet, i thuhet Vilës, se ka qenë qytet Vile. Me banor 12,000 vet, se sa jam i saktë kjo nuk e di. Shtëpi për shtëpi ka qenë adet kafe Vile e muhabet. E burr. Kurse strofa e fundit, do më lësh ta shpjegoj edhe këto, thotë o ju Vilas, ku do jeni, në përbot ku do jetoni? Shpinën në Vilës mos ja ktheni, por me mall ta kujtoni. E bukur. Jam shumë e gëzuar sot se kjo tregon se këto nuk e kanë kthyer shpinën në Vilës. Hallet, problemet na kanë larguar, do të do lvizim nëpër botë, por shpinën në Vilës po e shoh se s'ja kemi kthyer. Për të ardhur në vil, të gjithë të larguarit janë përgjigjur për herë të parë pas 30 vitesh. Dhe laku i erës janë mbledhur të gjithë ata që i kanë rënjët në fshatin vil të Kuksit. Laku i Erës është gjetur si një nga fushat më të bukura për të bërë këtë organizim, pasi ndodhet mes 13 lagjeve të Vilës. Ne kemi marrë pasosërisht dje nga Anglia, vetëm për këtë fest. Jemi shumë të gëzuar edhe falenderojmë shumë familjen Billa që ka organizuar këtë event. Më shoqërisht edhe ju, është një adrenalinë e pa parashikueshme. Sigurisht, ndjehem më jashtë vendi shumë mirë. E shikon edhe vetë, domethënë një mrekulli e papame. Sa kohë kishit pa u mbledh kështu? Mund të kesëm shumë vite se si më mbledh kështu. Kjo është bë tani dhe nuk do të harrohet më. Ma merr mendje mu. Një fest shumë vjeçare në Vilë, që vitet e fundit me emigrimin që kam marrë nga Vila nuk është ndjek. Këtë vit vendosëm që bashkë me ju, që ta bëjmë të mundur dhe gjithë fshatarët tonë kanë marrë pjesë tonë, një pjesë marrë jashtëzakonisht e madhe, dhe kjo është krahasi e madhe që ne ta bëjmë të mundur financiarisht, sepse zemërsisht e kanë bërë njerëzit, e kanë bërë gjithë fshatarët tonë. Kjo që është fantastika, është fest shumë e bukur. Natyra është për mrekulli sot, kështu që leta shijojmë gjithë. Thank you.
që të rgun për tjetuar. Për aman, zemra këtu në ka prunë sot gjithë në kaliu. Thania me bukur është prezenca juj. Shumë faleminderit, gëzuar festën Këshën Gjergjit, festën më të bukur që majmë në miri dhe si që thotë dhe Bilbili të trashgojmë, të vazhdojmë edhe ma mirë s'ma mërmenja, se ma mirë s'ka si me qenë. Kështë. Do të fillojmë me njëherë me thanjen e të madhit fisht. Gjitha kombet me bashkim dritë kanë dalë. Ka qitë dreq i pushë nër ne nuk banë ati vetë një fjallë. Shife Vila e kanë truë dreqin edhe ka ardhë Elvia, ka ardhë Sabi, ka ardhë gjithçkaja. Unë kam 10 vjetë që nuk kam ardhë, por sot është një ditë shumë e veçantë për mua. Dhe shpresoj që kjo të jetë vazhdim gjatë gjithë kohës. Unë, kur keni qenë ju në vilë që a keni bërë atë video në live, ma ka qu vllaj, tha vllaj, do ishte mirë me shku. Tha se di, ta shune, tha shune, e preva ti me ty, si du është bonja. Nga New Jersey? Nga New Jersey, jo, kam qenë New York, tuk e ik New Jersey, kam shku shpi. Qa tua? Jam bo gati, edhe në orë 11, kam qenë në avion për Poloni, Tiran, edhe ta njena këtu. Do me thënë live Instagrami ti, më shpo të qenë? Pa tjetër. Ja vleti, mundi? Shife, ishtë zhime gulli. Knaqe? Absolutisht. Unë në herë e fungë që kam qenë vitë, ka qenë vitë 2013. Unë jam Viljan Hasa, lirë rritë Shkoder, pardhja jeme është prej fshatit Vilë. Baba ka ikë Shkoder qysh moshën 19 vjeqare, ku ati është fiu, martu, ka kryu familjen. Sku ci ka 12 vjetë, kam ikë qysh në vitin 2011, dhe jetoj ati e kure mora vesht këtë fest që bëhet në fshatin e babës. Me zi shprita me ardhë, me marrë një avion e me kënë pjesë marrës në këtë fest. Shumë, me emocionet i kisha edhe kur po visha rrugës, se kërën e funit që kam kënë këtu, ka kënë 14 vjetë. Edhe historina që i tregojt dhe baba dhe me thanë vujtjet e gjanat, po shdo njëri duhet të shkojnë të shofin vujtjet e prindve që me ditë vlerat që qa kanë hekë mi rritë edhe mi vlerësu. Laku i erës, për gjatë gjithë natës, djemët dhe burrat kuksian kanë gatuar dhe kanë ngritur këtë guzhinë fantastike, ku janë therur 60 qingja të cilat kanë ardhur nga mali i Korabit. Me to është pregatitur lëngu i mishit me të cilët po bëhet pilafi, por tryeza do të nisi me pjatën tradicionalet të kësaj zone që është Çorba. Ishte parashikuar që në këtë fest të vinin 700-800 veta, por numri i të ardhurve ka kaluar çdo lloj parashikimi. Sot këtu janë mbledhur më shumë se 1000 veta. Pjesa më interesante është shërbimi. Çdo fis ka lënë djemt më të rinj të shërbejnë për ushqimin.
Historikisht, në ceremonitë e gëzimit dhe të hidërimit, caktohen djemt për të bërë shërbimin me qëllim që çdo gjë të shkojë në harmoni pa hatërmbetje. Një traditë e bukur që edhe sot po respektohet nga më të rinjt e fiseve. Ideja me nusë ishte e përfaqësisë të fiseve. Ne donim të bënim diçka tradicionale të vilës, jo ushqim modern. Ne jemi 5 fise dhe 13 lagje. U mlodhëm nga një përfaqësi për secilin lagje, organizuam njoftimin rreth parë, mobilizimin dhe ardhjen deri këtu. Oggi sono in viaggio con questo gruppo di amici olandesi. Il mio programma era di fermarmi qua perché conoscevo già questo posto, questo grande radura senza alberi e non pensavo di trovare questa festa. E per noi è una grande sorpresa perché, come dire, ci troviamo in uno scampolo di culture originali albanese e questo è molto bello. This place is absolutely amazing. Yeah, we are driving here with 4x4 cars. So the nature is fabulous and the people are all very friendly. Hospitality. Hospitality, yeah, perfect, perfect. Ishte një shkëndije e imi jam i fjallë se kjo në dëshirë të gjithve. Edhe jam i bindur që kjo do të trashgohet edhe do bëhet shumë ma mirë se këtë vit. Edhe duke u mledhë, duke biseduhe, duke pa që na mungon e që na ka mungue e që duhet bëhë ma mirë, do e rinjallim edhe njëherë. Çdo vend, çdo komb, çdo bot ka lavdin, ranin dhe ringritjen. Edhe ne do përgatitim themelet për ngritja. Ato ta rëngrejmë ne, ato ta rëngrejmë fëmijët tanë, ne nuk e dim, po në shpresoj ta rëngrejmë ne.